Puna sepse është një afat një vjeçar nga tërmeti, ku kemi pasur ndoshta një nga vitet më dramatike të Shqipërisë. Edhe jam shumë i lumtur që shikoj që do kujtohet për vjetori i tërmetit, jo me dhimbje, po tani me një ringritje. Edhe me një rilindje të arsimit, sidomos në zonat periferike. Nuk isha parë në shkollë në fshat që të ketë edhe ashensor, të ketë ndryqim LED, edhe fakti që çdo gjë po bëhet shumë herë më e mirë, të rezistojë jo vetëm tërmeteve, siç ishte shkolla dje, por fakti që shkolla është dhe më e fortë, edhe më cilësore, edhe më e aksesueshme. Dhe fakti që po punohet njësoj, si në qendër Tiranës dhe në periferi Tiranës, si në qendër Kavajës, edhe në periferi të Kavajës, si në komunitetet që mund të jenë dhe në Babaden, ashtu dhe në komunitetet që mund të jenë populluar me të ardhur, e posaçërisht në ato komunitete ku edhe popullsia rome dhe egjiptiane të ketë njëtin cilësi, njëtin standard siç kanë të gjitha shkollat e tjera Shqipërisë. Dhe më vjen mirë që po ecet edhe me rindërtimin e shtëpive, si në Tiranë ashtu dhe në Kavaj, po mbi të gjitha me shkollat. Kur jemi bashkë ne mund të bëjmë punë të mrekullueshme.